Ulja ndjeshme e temperaturave ka sjell një mot të acartë në vendin tonë, edhe veriosh përfshi nga temperaturë në minus disa gradë Celsius, e si rjedhoj në shumë banesa, krijon problemet e ngritësave të masëve të ujit dhe elementet e tjere të bacione. Për këtë drejtëria ujësies kanalizime Shkodër, ka një apel për të gjithë qytetarët. Në përmjet njoftimi në Facebook, në adresën e kësaj drejtërie shkruhet, të ndëruar qytetar, ujësies kanalizime Shkodër kërkon bashkëpunimin tuaj për shkak të temperaturave që parashikohen gjatë ditëve dhe netëve në vijim. Kërkojmë nga ana juaj të merren masat paraprake për mbrojtje nga ngricat, të matësve të ujit dhe gjithë elementëve në tubacionet tuaja. Për këtë arsye ju sugjerojmë që gjatë kësaj periudhe të mbani hapur robinetin disa herë gjatë ditës për arsye të temperaturave të ulta dhe ngricave, të cilët mund të shkaktojnë dëmtim të matësit, rakorderive dhe tubacionit të ujit dhe ndërprerje të furnizimit me ujë, ndërsa elektropombat dhe tubacionet ekspozuar të mbulohen. Ju falenderoj për bashkëpunimin, ujësies kanalizime Shkodër.